Nuk ishte dyshim se kë shikonin si idhull të pranishmit në konferencën konservatore të djelën në Florida. Unë jam këtu për të mbështetur presidentin Trump plotësisht. A i është presidenti mëj mirë që kam parë. Aktiviteti vjetor zakonisht një platform për të nëzirë në pa i detë konservatore, këtë vit ishte përqëndruar të këtë Donald Trumpi. Duke praktisur traditën që ishë presidentët qëndrojnë jashtë politikës, Zoti Trump sulmoj pasarësin e ti, Joe Biden. Joe Biden ka pasur muaj në parë më katastrofik të gjdo presidenti në historinë moderne. Administrata e ti ka provuar se është kunder punësimit, familjes, kunder kontrolit në kufi, energjisë, grave dhe kunder shkencës. Presidenti Biden shkojë të djelë në kish me familje në qytetin e ti të lindjes në Delaware. Shtëpja e bardhë nuk i kushtojë rëndësi fjalimit të Zotit Trump. Nuk do të shpenzojmë shumë kohë të merem me Presidentin Trump, ish Presidentin Trump. Zotit Trump latë kuptohet, por nuk e konfirmojë sa i do të kandidojë për sërinë në vitin 2024. A e bërit të qartë se synon të ruaj kontrolin bipartin. Me u kritikua nga disa republikanë, për rolin e ti në nëzitjen e trazirave të, të 6 janarit. Njërësit po thoshin se unë do të kryoja një parti të re. Ne kemi partin Republikane, ajo do të bashkohet dhe do të jetë më e fort se kur më parë. Unë nuk do të kryoj parti të re, tha i. Zoti Trump për sërit i kërcenimet në e liqë Republikan që a i konsideroj ju ajqë përfshira ta që votuan për ta akuzuar atë a i nuk përmendit të razirat e kapitolit dhe përsërit i pohimin e rem sa i fitoj zgjedhjet. Kjo do të theloj për qarjet brënda partis, thot drejtoresha e projektit republikan për logari dhënje, Olivia Troy. Of... Republikanët po përpishen të gjenë kandidat që përfajsojnë për pjekjen për të punuar për të mire në Amerikës, të bëjnë atë që duhet për vendin, të punojnë me demokratët, në kontrast me këtë përqarje toksike dhe urejtje që eksiston tani. Konferenca që zakonisht mbahet në Washington ishte këtë vit në Florida, një shtet me kufizime më të lehta për Covidin. Shumë të pranishëm nuk respektonin protokollet shëndetësore.